Qëfar rezikon në shumë? Rezikon sepse Kina si qasje, edhe Rusia dhe Kina, janë kundër qasje si kemi nësi shqiptare, janë kundër interese shqiptare. Në këtë kënë vështrim në gusht për shofë, është një vëndi cili nuk tenton për standarit demokratike dhe zhvillim demokratik, është kundër NATO-s, është kundër bashkimit e Europian. Dhe ne qasje në tonë e kemi pro NATO-s dhe pro bashkimit e Europian. Dhe kjo organizimi ri që bëhet, duke që ndërzuar rrët Kinës, Iranit, edhe Uh, Rusis, për dhe vëndëve tjera, tenton pikrisht të apresh këtë rendë botror. Dhe o lesë ke dha, në qovë se do ndryshojnë me dhunë kufit, atëre kemi një prishe të rendë botror dhe mund kemi precedent të rezikshëm për të kryuar pasaj mardhënje dhe do të situata krejt pa parashikuara në sferën globale. Dhe regullat e komeve të bashkuara, deri, deri, deri që ata pretendojnë, pa dyshim që Tajvani është një pikë zakonisht në zetë. Dhe Kina ka bërë qartë qëndrimin e vetë, ashtu si që ka bërë qartë edhe do të thonë edhe shtetet bashkuara të Amerikës. Tajvani është një pikë, i gjithë pjesa e detit të jugut të Kinës është kthyer tashmë një problem, nuk është vetëm Tajvani. Edhe Hong Kongu, shtypja do të thonë e demokracisë në Hong Kong. Problemet me ujgurët, zhvillimi i, i ekonomisë nëpërmjet shfrytëzimit të punës skllavë të njerëzve. Situata në Tajvan për ta konsideruar si pjesë të Kinës për të mos lejuar që zhvillohet si një shtet i pavarur etj, janë padyshim shqetësimet do në pikpamit konflikteve të pritshme që mund vinë. Dhe